Pastaj gjithashtu prej sendeve që mbashtron shejtani, nxënësat e diturisë, është se shejtani e mashtron dikant dhe e shtin me mësu shumë hadithe. Mirë pa ajnë Kuran është shumë i dobët. Ndoshta në të zhvit, leximin e Kuranit është shumë i dobët, që ajnë me dal imam dhe me lexu me qatë lexim namaz, ndoshta i zvoglohët se vapi ose i prishet namazit. Qa shgabime të randa që i bën leximin e Kuranit. E ki angazhohet ta në kohën e ti duke mësu hadithe. Mësimi hadithe dhe të është punë shumë e madhe. Mirë po, ajnë duhet mas pari me mësu Kuranin, mirë, me lexu me të zhvit mirë, pastaj me dalë të hadithi e me dalë të ato qirat lëndë që vinë pas sajë.